George Darwin. Normalisht që ishte një vit i suksesshëm dhe na kishim dëshirë me e mëllën këtë nërë. Dëshirë, diferencët e mëndisë e kipëve dihen, por për ne ashtë rëndësishme gjithmonë loja që i përlojnë vojzat në fush dhe zbatimi gjitha detyreve që i javim. Dhe na jena shumë të knashen dhe si që thotë e jo, një mëllje për ne ashtë kryve, për një vit shumë i suksesshëm e kipit tonë. Këtë diferencë me skodat ndjekëse, besoj që favorizon Vllaznin për fazën e dytë të merrjes. Normalisht në favorizohet ekipi i Vllaznis, por ne nuk e shohim thjesht këtë të diferencat që kemi me disa ekipeve, sepse për ne mi gjithçka është puna që bëhet te ekipi. Sot fitore në Lërbëriçi, besoj që kishte një emocion më shumë për vajzat për lutën në këtë ambient. Pa diskutim që emocionet janë më të mëdha sepse vet fusha, vet stadiumi, vet emri i madh i Lërbëriçit të jep një shtys tjetër dhe normalisht që ka emocione, por mi gjitha u bën ishte një ndeshje shumë e bukur, sidomos për ekipin tonë, thjesht një shfaqje më mirë me thënë, që ekipi jonë prodhoi këto sot. Për ju personalisht një mbyllje një vit ndoshta më të suksesshëm i karrierës tuaj së trajnerit. Po diskutojmë që është viti më i suksesshëm i karrierës time dhe shpresoj ta marrim këto parametra. Faleminderit më shumë.